Tani un kam lexuar që ti me Elvisin e njëjor në Velipoj. Po, në Velipoj jemi një. Po, po. Ti ardhur me pushime në Shqipëri? Rastësisht, vendi gabu, si tha i tha, me njerëzit e gabum, vendin e gabum, po umblohem. Ka qenë verë, besoj? Verë, po. Edhe unë dashurova me Elvisin, edhe jo aty nuk u dashurova në Velipoj, po. Faktikisht ai më fliste mua gjithkohë, thosha, po kë sa muhabet as të më dhon, sa lezet, a din, ka djali mirë, edhe kështu filloi muhabeti. Pastaj fillum lidhjen ton 3 muaj më mrapa. Shkrujta, fillum t'ju nga të smu, mës t'as gjasht shumë se mes këtu edhe ta tregoj me emocione, me qenë se kone kina të shkurt, po... Jo, bëj shaka.